Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shpallur sot mbylljen e procesit të zgjedhjeve vendore, duke i dhënë fund një maratone që nisi më 21 qershor. Kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Lefteri Eluzi, pasi ka bërë një përmbledhje rezultatit, ka dhënë edhe vlerësimet e saj për procesin. Megjithatë, edhe kjo mbledhje që shënonte përfundimin e një pune disa mujore, nuk ka kaluar pa shkëmbim replikash nga përfaqësuesit e forcave politike të mazhorancës dhe opozitës. Përfaqësuesi i Partisë Socialiste Gens Gjonçaj ka vlerësuar zgjedhjet duke i quajtur ata një arritje të mazhorancës. Por përfaqësuesi i Partisë Demokratike Njazi Kosovrasti theksoi se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk duhet të lejonte deklarata të tilla politike në një kohë që institucionet ndërkombëtare ende nuk kanë publikuar raportet e tyre për zgjedhjet vendore. Që në kryetherës, qeveria dhe mazhoranca e Aleancës për Shqipërinë Europiane u angazhua për një proces të ndershëm, transparent, zgjedhor, duke mos ushtruar asnjë trysni politike dhe imponim me forcën e kartonit mbi institucionet që administrojnë procesin zgjedhor. Fakti që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vazhdoi në mënyrë korrekte të funksiononte pa cënuar asnjë mandat të antarëve, me gjithë ndryshimet e ndodhura në zgjedhjet e fundit parlamentare të raportit mazhorancë-opozit, apo kritikave të bëra në të shkurën për punën e këtij komisioni, tregoi qartë interesin e kësaj mazhorance për të mos kapur institucionet dhe për të mos trysnyer politikisht mbi to dhe procesin zgjedhor. Dhe kjo është garancia e parë dhe kryesore një proces për një proces të ndershëm zgjedhor. Unë e vlerësoj krejtësisht të pavend dhe të panevojshme në kundërshtim me detyrimet ligjore që kemi ne dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që të vihet këtu në Komisioni Qendror të Zgjedhjeve dhe të vazhdohet me deklarata politike. Zonjë kryetare, unë e kuptoj zotin Gjonçaj, është në funksionin e tij, në detyrën e tij, por nuk mund të kuptoj se si ju, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, mund të pranoni kur çështja e rendit ditës është tjetër gjë dhe përfaqësuesi i qeverisë vjen dhe bën eloge qeverisë dhe Komisioni Qendror dhe ju me gojë hapur e dëgjoni. Dhe kjo është e papranueshme, do të thonë një falsitet që unë nuk di si pasën tur, më vjen shumë keq. S'kam ndër më ta bëjnë gjë tillë, nuk kam mbetur gjëja që të vi zoti Gjonçaj po Partia Socialiste këtu të thotë që si ishin zgjedhjet, nuk kemi për këtë punë sot këtu. E kanë thënë të tjerë organizme shumë të rëndësishëm. Po presim jam dy raporte. Po presim dhe raportin e tretë ose bë Odirit. Do të shikojmë, le të thotë ai fjalën e tij dhe dëgjojmë. Ky është respekti që duhet kemi për veten dhe institucionin.